Dua të them qartësisht që e konsideroj mjaft pozitive marrëveshjen IPA 2, e konsideroj një marrëveshje që vepron dhe shtyn në drejtimin e duhur, sepse është një marrëveshje midis dy vendeve fqinje të rajonit në kuadrin e Bashkimit Evropian, e financuar, e drejtuar dhe e garantuar nga Brukseli, që në këtë mënyrë realizon tre objektiva: përmirësimet e brenda shteteve tona, përmirësimet të marrëdhënieve dhe shkëmbimeve midis vendeve rajonale, përmirësimin e standardeve tona të përbashkëta sipas modelit evropian, të domosdoshme rrugën e integrimit tonë. Dhe ka disa procese të tilla rajonale me iniciativën, kontrollin, drejtimin, financimin dhe garantimin e Bashkimit Evropian, si CEFTA, procesi i Berlinit, ku marrin pjesë të gjitha vendet e rajonit, duke u ndjerë kështu të barabarta përfshi dhe Kosovën. Këto janë proceset, projekti zhvilluese, afruese dhe integruese që i duhen secilit vend dhe rajonit tonë në tërësi. Këto duhet të jenë prioritetet tona në marrëdhëniet rajonale dhe insistimet tona ndaj Brukselit apo qoftë partnerëve të tjerë si Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe jo të kërkojmë të degdisemi në shtigje të errta që na çojnë nga lindja. Përpara se të vazhdoj me këtë çështje, unë përfitoj nga rasti për t'i uruar kryeministrit për duratërkitë e gjata të nxehta që mori dje nga Parlamenti i Serbisë, si dhënës kryesor i projektit Vučićian, Mini Ballkan, Mini Schengen, Ballkani i hapur, apo më mirë si quhet Jugosllavia e re. U duratërkit gjatë kryeministri jon në atë konferencë të dedikuar Ballkanit të hapur pikërisht nga Parlamenti serb. Por unë duhet ta pyes të them, në atë konferencë nuk mori pjesë as autori veti atij iniciative, as Vučići, i cili preferoi më mirë të merrte rrugën për në Moskë atë ditë, se duke lënë vetëm kryeministrin tonë. Në fakt dëshiroj ta pyes përsëri kryeministrin, a do të ishte duratërkitur kështu në Prishtinë, dhe pse jo, dhe në Podgoricë, apo të në Bosnjë? Unë them që absolutisht jo. Unë besoj se as në Shkup, tashmë mbas votës së fundit qytetarëve Maqedonisë Veriut, nuk do të kishte marrë duratërkite të tilla siç mori në Beograd. Nuk di nëse për kryeministrin tonë këtë ndodhi për bëjnë një shqetësim, kur duhet të jenë një sinjal alarmi i qartë për të gjithë ne. Dhe kjo po ndodh se fatkeqësisht kjo qeveri dhe në të çështje në problemet e marrëdhënieve rajonale është orientuar kokposhtë, duke hyrë në aventura të rrezikshme, as pak të përputhshme me interesat tona si shtet, ato kombëtare, por dhe me ato rajonale dhe integruese. Në fakt të qëndrimet tona bën shkak jo rradh për krijimin e konfuzionit e tek partnerët tanë, duke i çorientuar dhe ata me demagogjit tona. Jemi ne ata që duhet të jemi të qartë, të dimë mirë se cilat janë interesat tona kombëtare, madhore, shqiptare apo rajonale. Jemi ne ata që duhet i shpalosim ato edhe para partnerëve tanë, që duhet të dimë të mbrojmë ato me forcë dhe argumenta, nëse duan që partnerët na respektojnë dhe ta mbështesin realisht. Dhe jo të dedisin veten tonë në lindje, të kërkojnë të dedisin dhe vendet e tjera të rajonit, heqim vëmendjen e partnerëve tanë nga pikat e forta ku ata duhet të na mbështesin, duke u futur kështu në tunele larg Bashkimit Evropian dhe larg Perëndimit. Kjo ndodh duke u bërë pjesë e tellall i projekteve të iniciuara nga Vučić, si Ballkani i hapur, të kontrolluara nga Vučić dhe të garantuara nga Vučić, pas një kontribut, pjesëmarrje, qoftë financiare të Bashkimit Evropian, siç është për shembull projekti i IBA-s, për cilin ne do votojmë sot. Ku ne duhet të koncentrohemi në projektet komunitare që iniciohen, kontrollohen, garantohen dhe financohen nga Brukseli, siç është procesi i Berlinit, për cilin janë dislokuar rreth 9 miliard euro që mund të financohen. Nuk ka mënyrë më të mirë të dashur koleg për të vrarë projektet komunitare se sa të konsiderosh prioritare të përfshihesh në tilla projekte vučićiane jashtë Brukselit. Dhe ty të dim diçka, Serbia ka firmosur traktatin e Unionit Euro-Azian me Rusinë. Nuk duhet të harrojmë dhe ngjarjet e fundit dhe të freskëta në kufirin Serbi-Kosovë, ku u vendosën armatime të rënda ruse dhe ishin prezent drejtuesit më të lartë ushtarak të Rusisë. Nuk duhet të harrojmë kaq shpejt dhe provokacionet e fundit në Malë të Zi në maskimin fetar. Pikërisht për këtë arsye, ky Ballkani i hapur po mbyllet gjithmonë dhe më shumë se nga 3 shtete u bën 2,5. Maqedonasit votuan kundër tij. Kosova nuk mund të jetë në një tryezë të drejtuar nga Vučić që nuk e njeh,
Është vetëm një karikaturë imagjinare kjo, nëse do përfitojmë. Vetëm nismat e Bashkimit Evropian aktualisht mund të vendosin të gjitha vendet tona si të barabarta, të shtyjnë përpara në bashkëpunimin e domosdoshëm rajonal, në tejkalimin e problemeve reale të Ballkanit Perëndimor, në zhvillimet dhe përgatitjen e secilit vend për që nesër antar i Bashkimit Evropian. Këtë bëri realisht dhe presidenti Trump duke i thirrur në Shtëpinë e Bardhë Kosovën dhe Serbinë, por në kontrollin dhe garancinë e tij. Deri tashti, realisht po të shikojmë, ne nuk kemi dëgjuar asnjë mbështetje për këtë Ballkan të hapur si nga Brukseli, ashtu dhe nga vendet e tjera antare, veçanërisht nga ato me të cilat kemi marrëdhënie të ngushta. Nuk ka asnjë mbështetje nga Gjermania, Austria, Italia, Greqia, përkundër ka një heshtje mohuese dhe vetëm kujtesa për projektet reale të Brukselit. Ndërsa ato sinjale që kanë ardhur të ashtu nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës deklarojnë në një gjuhë diplomatike, por qartësisht, se projektet e bashkëpunimit rajonal mund të kenë sukses vetëm po të përfshihen të 6 vendet e rajonit. Unë po e them qartësisht, nuk mund të ndodhë kjo me projektet që kanë leadershipin e Serbisë dhe kështu vendosin atë në supremaci ekonomike dhe politike ndaj vendeve të tjera të rajonit. Sepse këto kushte nuk mund të ulen si të barabartë. Të gjitha vendet e rajonit dhe veçanërisht Kosova, nëse nuk do jetë roli parsor, garantues, decisiv i Bashkimit Evropian. Këto duken realisht të projekte, ky Ballkan i hapur, duken si shtojtat të Unionit Euro-Asian Rus nëpërmjet Serbisë. Aq më pak në ato nuk mund të ketë asnjë rol, nuk mund të kenë asnjë rol vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Të rajonit apo fqimet shumë të rëndësishme në këtë proces, si për shembull Italia dhe Greqia, element tjetër ky shumë i rëndësishëm, i cili shkelet dhe deformohet. Këto rekuizite të domosdoshme i përmbushin vetëm projektet e Bashkimit Evropian për rajonin, sepse interesat tona të rajonit janë të koncentrohemi në projektet rajonale të Bashkimit Evropian. Mos humbim kohë dhe energji dhe së paku në shfaqje propagandistike të Beogradit, por të përgatitin secili vend për integrimin evropian si të vetën e mundësi që kemi për ekstensën tonë. Ndryshe, mbi Shqipërinë dhe me rajonin do përsiten përsëri tragjedit historike të kaluarës, kur forcërisht na degdisën nga Europa dhe nga Perëndimi nëpërmjet perandorisë otomane apo asaj komuniste për ta çuar diku larg në lindje. Dhe këtu duhet të kuptojmë qartë se procesi i integrimit evropian nuk është një proces kolektiv, por individual i secilit vend, i bazuar mbi standarde të plotësuara nga secili vend. Dhe ne akoma kemi shumë për të plotësuar, gjë që duhet të pranojmë, pa përdorur teoritë e ndryshme të kondicionimit ndërmjet Maqedonisë Veriut. Nuk është e vërtetë. Shqipëria është një shtet sovran i pavarur dhe ajo do të përmbytësh standardet e Bashkimit Evropian. Shqipëria nuk kondicionohet as ka probleme në Maqedonisë Veriut me Bullgarinë dhe as duhet të hyjmë në këtë spirale, se janë spirale shumë të rrezikshme për fatin tonë. Ne do të plotësojmë standardet tona, do të ballafaqohemi me Brukselin dhe atje në përputhje me realizimet e tyre, ne do të jemi nesër anëtarë të Bashkimit Evropian. Dhe aq më keq, ne nuk mund hyjmë në sa spirale duke bashkuar fatin tonë evropian me të ardhmen serbe drejt Bashkimit Evropian. Absolutisht, janë të gjitha ngrehina këto, janë të gjitha projekte që na tentojnë rënd. Serbia, mos harrojmë se një këmbë gjysmë e ka në Moskë dhe vetëm gjysmë e mban në Bruksel. Pra ne jemi absolutisht një shtet i cili kemi një të ardhme vetëm, një mundësi vetëm, integrimin evropian. Dhe në qoftë se ne do të realizojmë këtë gjë, do të realizojmë standardet tona të jemi të bindur që nuk ka kondicionim që mund ta pengojë dhe nuk ekziston realisht asnjë kondicionim për ta penguar. Pra mos shihemi më as mbas problemeve të Maqedonisë Veriut me Bullgarinë, mos shihemi as mbas Ballkanit të hapur dhe të konsolidojmë rolin tonë dhe integrimin tonë nga Serbia, por të dimë të realizojmë atë që duhet të realizuar. Dhe prandaj ne duhet të mbështesim, të përgatitemi, të jemi të gatshëm për të realizuar projektet e Bashkimit Evropian që lidhen me Shqipërinë, që lidhen me rajonin, që lidhen me të ardhmen tonë europiane, që lidhen me integrimin e përbashkët. Faleminderit. Çdo rrugë tjetër është shumë e rrezikshme dhe realisht mund ta çojë në gabime fatale që historikisht mund t'i paguajmë shumë rënd, ashtu si kemi paguar në të kaluarën problemet e mëdha dhe tragjeditë e mëdha tona kombëtare. Faleminderit.
Ka kërkuar fjalën Ministri Gjaçka. I nderuar koleg, në Shqipëri ka pasur një traditë